përshëndetje, sot kam vendosë mjë të regu edhe një recet si ta përgadisim pra një pastrues ose larz në mënyrë natyrale, i cili pra nuk është i dëmshëm për shëndetin ton, por është shumë i mirë dhe ja vlen të përdorim pa asnjë kimi pra që brenda, përbërësit që na nevojitin janë 200 ml ujë, 2 lugë ose 1 lugë në këtë shishe të vogël, nëse bojmë 1 liter, 2 lugë, për këtë nevojitet pra 1 lugë gjelës, detergjent të enëve, 1 lugë të gjelës, sodë bikarbone, 1 lugë të gjelës, ufull, si dhe, si që përshirë në këtë shishe në vogël pra, ka brenda, vaj të vanilës, ose ju mundeni me përdor shemëll vaj të portokollit ose të limonit, u mu më pëlqen kjo pra vanilë, sepse jep një arumë shumë të mirë. Ky pastrues ose larz shërben për pastrimin e kuzhinës, pastrimin e tavolinës, bukës, krejt mobileve të fëmijëve, shembull në dhomën e fëmijëve, pastrimit të lavamonit ose kodës në banjo, për gjithasht shumë i mirë pra. Së pari, morim një lugë të gjelës u full, mandej hedhim një lugë të gjelës sodë bikarbone, një lugë të gjelës, shampon të enëve, ose detergjent të enëve, hedhim pikat të vaj të vanilës, ju mundini me përdor qëfar të dëshironi, pra blehen në DM këtu në Gjermani, ose në drogeri qëfar të dëshironi. E përzina mirë, mosën, deri të bëhet këtu shkum. Mandej, hedhim ujin, përzina mirë të gjitha. Është një larës shumë i mirë, pra edhe ka një arumë shumë të mirë nga pikat e vajit të vanilës, ose të portokollit, ose të limonit, se asë nuk vrejhet, pra asë nuk e nuhat një erën e ufullës, edhe është shumë i shëndetshëm, pra për shëndetin tonë. E hedhim larsin në një shishe, edhe e përdorim pra për pastrim, si që cika me par, të kuzhines, të banjës, të mobileve, të fëmijëve, mobileve, dhomë pritjes, dhomë fjetjes, të gjitha pra i pastrojmë me këtë lars bio, me produkte bio pra, që nuk janë të dëmshme për shëndetin tonë. Juve ju përshëndes për zemërsisht. Kjo ishte receta ime radhës, deri në recetën e radhës. Miru pofshim!